Kjo është zhurma e përditshme të cilën duhet ta durojnë banorët e fshatit Merov në komunën e Zhelinës. Kjo është mënyra e vetme për të siguruar një pikë ujë për pije. Edhe pse ky fshat numëron rreth 50 shtëpi të banueshme, mungesa e ujit mbetet një sfidë e kahershme që rëndohet edhe më shumë gjatë muajve të verës me ardhjen e mërgjimtarëve. Një banore çelën kanalizim e bon këtë kanalin këtu. Në mbet çashta. Në rezervoarin aty në të bon në mbet çashta. 10 erdhën këta. Në kanë punuar, sa kanë punuar nuk e di, njëherë komo nuk e di. Disa kanë punuar në çashta. Komunës apo garna për shpaja jo? Ja. Kujti komunës kart, halona për shpaja, halo punohet, halo unë s'kum dalë tash. Gjë punohet, si punohet nuk e di, ama thonë punohet. Na për shpaja kena vesh me bunare. Në çat mahallës. Kipat janë lëshu. Ta shpresëm se dal shohet ujti. Po ka që 2-3 muaj, 4 muaj, ka që punohet. Ne punohet mirë. Nuk ka kanë që nuk punohet. Puna është krejt shumë mirë, nuk ka gjithë sa bë mirë. Me shtëpi ka të banus që banojnë këtu 50 shtëpi, ma shumë s'ka. Tjerët kanë shpërngull, dhëna për gurbeti. Kreu i komunës së Zhelinës, Blerim Sejdiu, sqaron se vonesat kanë ardhur si pasojë e procedurave me kyçjen elektrike, ndërsa premton se projekti do të finalizohet zyrtarisht brenda 2 javësh. Në Merov nuk është se kemi lëshuar ndonjëherë atë ujë dhe ne kemi punuar dhe kemi thënë se jemi duke punuar. Brenda 2 javëve presim që ta lëshojmë në përdorim zyrtar edhe ujësillësin e Merovës. Kemi pas ca defekte në lidhje me kyçjen në rrjetin elektrik, për arsye se barqja apo transferimi apo përqimi i ujit atje bëhet përmes rrymës dhe ky sistem duhet që të kyçet edhe në EVN. E kemi të kaluar edhe këtë apo e kemi zgjidhur këtë problematik dhe për brenda 2 javëve do ta lëshojmë përdorim bashkë me ministrin e ambientit qetësor edhe këtë projekt. Mbetet të pritet edhe 2 javë nëse do të mbahet ky premtim me autoriteteve, shpresë me të cilën po rrin edhe merovasit, të cilët nuk do të jenë më të dënuar ta dëgjojnë përdit zhurmën e hidroforëve.